Ua po qysh që ka lali e la. Gëzuar nga zemra për shumë vjet. Kisha përgatit lali fjalim, po nuk s'po vashu se u hutova çik se kam këtë bredhën e vitit të ri mrapa, po ma ban me sy, duket sikur më thot hajde la. Merre në gjakën ose motorsekën dhe hajde se po të pres, po nuk e di a origjinale, po mos jetë një nga këto bredhat falsa për kështu për dekorim, për, për nesër, gjithsesi du t'ju them që t'ju japën e ca këshilla lali se natën e vitit të ri dihet që të gjithë abuzojnë një çik me alkoolin dhe dalin nëpër makina, kështu që mos pini e frate se nuk është mirë me pijen e me hyp në timon, se për shembull kur ke makinë të mirë, hajde de. Po këto makinat e vogla, për shembull në Smarta, në Toyota Yaris, qesin nga rruga direkt. Sidomos Toyota Yaris, se të di që është ajo. Nuk kam përzament se janë si karton ato, janë si kuti lavatriçe, s'bajnë punë. Se ka pasi shoku imi Toyota Yaris, se ne di këtë muhabet, pra një pëse. Nejse frate gëzuar që të gjithë, e në kujdes mos pinë në typ në timon, e në marësi e gjithë sa më shumë. Lekën dhe bereqetën e ifa me dru për gjithë.